Gjatë fundjavës pritet vendimi nëse do të vendosen masat e reja restriktive në Maqedoninë e Veriut, për shkak të valës së re të prekurve me COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka përjashtuar karantinimin e plot. Nga analizat e anketave epidemiologjike, pritet të dalin dhe masat e reja eventuale, që sipas të gjitha gjasave do të prekin orarin e punës së objekteve hotelerike dhe qendrave tregtare, sipas shembullit të vendeve europiane. Numri së premtes me 225, por dhe i ditës së sotme me 243 të infektuar të ri, ka ndezur alarmin e autoriteteve shëndetësore në Maqedoninë e Veriut. Analizohet vala e re e pandemisë dhe shqyrtohen masat e reja restriktive. Ministri i Shëndetësisë Filipçe ka përjashtuar karantinimin e plot. Duhet të bëhet një analizë detajuar epidemiologjike në çdo komunë qytetëve që veç, të bëhet një shqyrtim i sakt i transmisionit të virusit dhe në bazë të kësaj të shihet nëse duhen masa tjera restriktive. Bëj thirrje që qytetarët i respektojnë rekomandimet për shkak se hym në një periudhë ku pritet rritje numrit të infektuarve, thot ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Pas hapjes pjesërishme të shkollave dhe qerdheve, kurse nga e hëna dhe konvikteve studentore, autoritetet e shëndetësisë së Maqedonisë së Veriut bëjnë thirrje që mësimi online të zhvillohet në mjediset ku ka shifra më të larta të prekurve, pa tentativa bojkoti. Jo zyrtarisht vlerësohet se masat e reja do të godasin sektorin e gastronomisë, ku orari i punës së lokaleve do të kufizohet deri në orën 22, kurse paralajmërohet dhe mbyllja e qendrave tregtare gjatë të dielave. Ndryshe nga fillimi i kësaj jave deri të premten, në Maqedoninë e Veriut janë shënuar 731 raste të reja me COVID-19 dhe 24 viktima.